Po, në fakt, vijojmë të qëndrojmë për balë bashkisë të Tiranës, ku protestuesit e opozitës për shtetës të rithemelimit, por e të partisë të Lirisë, vijojnë thirrjet për të goditur edhe godinën e bashkisë. Në fakt, si që shikoni nga këto pamje, hidhen vazhdimisht vezë, por edhe frutat të tjera, ndërsa deri më tani, vetëm në fillim të kësaj proteste, janë hedhur të paktën 4 shishe molotov, por vijojnë të hidhen edhe flakadan që nxjerrin edhe tymuese, siç e shikoni nga këto pamje, ndërsa vetëm pak minuta më parë është shënuar edhe një incident ku në fakt një grua, një protestuese, siç duket që ka qenë brenda turmës, ka goditur disa gra të tjera dhe është shoqëruar nga ana e policisë, por fatmirësisht nuk pati persona të tjerë të lënduar. Vijojnë thirrje tashmë nga ana e protestuesve të opozitës, si dhe hedhja e sendeve të forta apo vezëve dhe flakadanëve dhe tymuesve që po hidhen vazhdimisht nga ana e protestuesve të opozitës. Dhe në këtë moment a ka patur një përpjekje nga policia për t'i shpërndarë, duke qenë se janë në përdorim të dhunës? Në fakt, thirrjet e policisë sa po hidhen edhe sendet të forta dhe flakadan vijojnë me megafon duke u bërë thirrje protestuesve që të qetësohen dhe të mos bëjnë akte dhune. Megjithatë, kjo thirrje nga ana e policisë nuk është zbatuar dhe vijojnë që protestuesit vazhdimisht të hedhin vezë dhe sende të tjera. Në fakt, ka pasur edhe një defekt momentalisht teknik për sa i përket audios, pasi si duket është shkëputur edhe elektriciteti. Ndërkohë që ndërhyrja e policisë ka qenë vetëm pak minuta më parë, në fakt, për shkak të incidentit që e thamë edhe më lart, ku një grua protestuese goditi disa të tjerë, por megjithatë u shoqërua dhe falëndërhyrjes së policisë, ky sherr është shuar dhe shoqëruar gruaja në fjalë edhe nga ana e forcave të policisë, ku fatmirësisht nuk pati incidente të tjera. Mirë, Ervin, ndërkohë ne vijojmë që ndërtohet për pak në të pamjet të drejtë për dhe për të parë në faktet e pjesëmarrjes nga ana e protestuesve të foltorës dhe partisë Lirisë. Ervin Leka më qëndron në linjë, shohim edhe më të tjera. Si që shikoni, sapo janë hedhur sërish pra shishe molotov të mbushura me benzin, sapo është hedhur edhe një shishe tjetër për shumë pranë afër përdonit të policisë dhe si që shikoni, ka ndërhyrë edhe e policia për të shuar flakët. Vjojnë hedhja e shisheve, është e treta shishe që tashmë hidhet dhe si që shikoni të pamje duke rrezikuar jetën e efektiveve të policisë, është hedhur edhe një shishe tjetër pra nga anë e protestuesve, janë rreth 5 shishe molotov që po shpërthejnë vetëm pak metra larg këmbëve të efektiveve të policisë duke rrezikuar edhe jetën. Falëndërhyrjes së efektive për shtuarjen e flakëve tashmë është mundur që të shuhet edhe zjarri, ndërsa vijojnë aktet e dhunës, por edhe hedhja e shisheve molotov nga ana e protestuesve të opozitës. Ervin, më sqaro diçka, që në nisje të proteste deri në këto momente është hedhur molotov në drejtim të efektiveve? Në fakt, në nisje të protestës janë hedhur disa shishe, ndërsa ka vijuar të paktën kemi mundur të numrojmë 5 copë aktualisht në këto momente, dhe pra janë në 2 episode, fillimisht kur nisi protesta dhe tashmë teksa është ndërprerë edhe energjia elektrike tek mikrofonët e podiumit që është ngritur, si duket ka azaruar edhe turmën që kanë hedhur edhe këto shishe me molotov. Duhet theksuar se bashkia është pajisur me kamera sigurie për të verifikuar se cilin prej personave që kryen akte dhune dhe përfshihet në këta akte dhune, siç në protestat e më pashme kemi parë që ka pasur edhe shoqërime të tyre.